Kapërcimi nëpër të banishten Mushkolaj, joshës për të dyja anët. Unë dal i pari në bjeshkë, edhe i mrami s'djelna. 4.000 copa të rabrekët e qenë. Tash o armë hajnë 6-7 copa lopë, bjeshka e madhe. Iken tonë, vlla. Tonë iken. He, në sëp, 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 he, he. Po i vallahi me më ku gjinja qështu, kish hec ky van për para. Prite, po, prite. Ha, mashallah, Kape ukin! Kape ukin! Ndërsa shtëpisë krahëhapur i kthehemi si për të pritur agimin e ditës së re, që t'i rikthehemi një gjiganti tjetër natyror, të cilin e trashëgojmë si një bekim të falur nga vetë i madhi Zot.